ku erdhëm Gjirokastër për të treguar çfarë ka unike, çfarë kishte tradit që tani e ka marrë. Çfarë nuk ka në fakt, na duhet të rrimë javë në Gjirokastër për të treguar ushqimet e jashtëzakonshme të këtij qyteti. Çfarë bënin anvisat e papara Gjirokastrët që tani është kthyer në ushqim për restorantet. Dhe më besoni, sa shijohet ushqimi në Gjirokastër, thon turistët, nuk shijohet kund tjetër. Po unë do t'rregoj vetëm dy prej tyre. Hoshafin dhe qifqit, ose më saktë qifqit dhe hoshafin. Po unë s'kam ëmbëlsira, se kështu e kam zakon, atë shijoj më tepër në përçatit e Gjirokastrës. Po më ndiq të t'rregoj si bëhet, mëso bashkë me mua dhe pastaj shijojmë bashkë në fund. Hajde, te Hotel Kodra. Gati unë. Jam gati, kam vënë për parsen, apo futën, si themi. Si themi, futa për parsen? Për parsen. Kam marrë në dorë. Ky është Orizizier. Orizizier. Kam marrë në dorë orizizier dhe gati për të bërë qifqit me mondëm. Tani më ndiqni dhe më shikoni. Dhe do habiteni çfarë kam për të bërë unë. Unë ta sa vjet ke që gatuar? Kam 7 vjet e kodra. 7 vjet e kodra? Po më përpara në shtëpi? Jo, para s'kam gatuar. Në shtëpi normal, po. Kam një djalë pas kamerave që nuk e tregojmë tani, i cili më tregoi që gjyshja e vet ka bërë qifqit e jashtëzakonshme. E vërtet? Gjyshet ja mësuan nuseve, nuset ja mësuan vajzave, kështu vazhdoi shtëpi pas shtëpie, derisa erdhi në çdo restorant. Tani qifqit janë atraksion turistik i Gjirokastrës. Po si bëhen? Jo si ti bëni në shtëpi, se mbase në shtëpi. Bëhen në shtëpi, për shembull, unë të dua t'i bëj di. Po jo, se do t'i kam të veçantë që do ma tregosh pastaj. Gjithsesi tregojmë procesin në një. Ky orizi është i zier. Ti e ke zier. Orizi thjesht, nuk ka ndonjë. Shëndet. Orizi zier, djathim. Djathim duhet të jetë dele dhije apo s'ka rëndësi. S'ka problem. Djath Gjirokastra. Djath Gjirokastra nuk ka asgjë kundi dhe kjo është e sigurt, ja thot njëri që shijon djathin. Ato ushqim. I hedhim pak krip, djosmo, piper. Djosmo se ka marrë vesh asnjëherë. E ngatroj me rigonin. Është menexhiku që thonë. Si thonë? Menexhik. Jo, me rigonin nuk ngatrohet, po ngatroj me një tjetër që ajo Kjo është djosma. Po. Okej. Djosma është për qofte kryesisht. Qofte i hedhin dhe rigon dhe djosmo. Po qifqia ka vetëm djosmo. Jo rigon. Kujdes jo rigon. Dhe piperin dhe sigurisht vezët. Dhe vezët. Po, vezë pas ke goxha. 1, 2, 3, 4, 5. Po për sa kokra qifqi? Për sa copë? Po, për 1 kilo riz me prafërsi janë 8 kokra vezë. Sepse dhe vezët janë të matësive të ndryshme. 5 vezë ke marrë ti. Do sa qifqi më dalin mua mbasi të mbaroj? Po këtu kemi një gjysmë kilo riz. Thjesht ta shohim. Okej. E shohim. Vazhdo ti. Unë vetëm llafe kam. Punën e bën ti. I përzihen. Po, i përzihen të ra. Tërvojmë djathin. Do me thënë, këtu janë qofte orizi. Po. S'kan mish? Jo. Fare. Thjesht qofte vegetariane. Qofte vegetariane. E shikon? Qofte me oriz. E shikoni Gjirokastra ka qenë vegetariane që në kryet e erës. Tani unë gjërat po jedh me sy. Me sy se të shmësuar syri, 7 vjet të kodra. Ja, t'ja tregojmë me kamerës, ne e shikon kamera që po bëjmë, se mos kujtoni që e kemi gati, se kemi, tani po e bëjmë. Thjesht e përzihen. Po, të venë këtura gjërat bashkë, të bet një masë një. Nuk është e ka lënë një frulator, sepse unë se kam ndjerë orizin. Unë se shoh orizin në fund, duke se nuk e shoh. Apo jo, thjesht me dorë ajo shtype. Po, vetëm me dorë. Që do të thotë që orizi do të jetë zier mirë. Po. Sepse një valë po merr aty. Mund ta ti Gjirokastrita e Gjirokastrita? Po. Nga je nga qefe pasarit? Nga Palortoja. Nga Palortoja, ti qeke tamam Gjirokastrita. Jo, vazhdo, ne jemi në dispozicionin tënd. A tani po i bën gati? Po. Ja, po, një sekundë, se kjo është e bukur
Ky është momenti më i bukur. Atëherë të lutemi, bëj gati si ke si qofte, që pastaj të çojmë bashkë te Tigani, se Tigani është pjesë e trashëgimisë kulturore të Shqipërisë. E kam gabim? Jo. Jo. Atëherë Tigani është vepër arti, Tigani Qifqive. Është krijim më vete, bëhet nga zanatçin më të mirë të Gjirokastrës. E kanë vetëm në Gjirokastër. Apo jo? Unë ditë të bukura në emisionin e parë thash kam tigan qifqish në shtëpi dhe vjera ime u habit tha ke ti tigan qifqish, ajo është Gjirokastrite. Unë gatrova me atë tiganin e gështenjave. Se që kishte vrima. Po kjo nuk ka lidhje, kjo nuk ka vrima, kjo ka vendin që vjet qifqia. Ju do shikoni, është realisht vepër arti. Tigani qifqive vërtet. Se jo në çdo tigan bëhet, është me bakër, është i veçantë. Është trashëgohet nga vjerat e nusja apo te vajza, nga vajzat e vajzës, e kështu vjen me radhë. Është pjesë e pajës i Gjirokastrës. I marrim atëherë në këto dhe i vëmë te vendi? Po. Ky është Tigani atëherë, ky është Tigani i famshëm. Ky Tigani i Kodrës sa koka? Këto e kanë patur familja Kodra. Ka qenë e familjes Kodra. Po. E shikon sa i vjetër është, nuk është tigan që ja ke shtëpia. Nuk besoj se shiten në vazhdojnë bëhen këtu tigana? Po, kanë. Bëjnë tigan Po. qifqish. Atëherë mos haro, kur të vish në Gjirokastër dhe po të bësh tigan, po të bësh qifqic në shtëpi, merr një tigan qifqish. Ta duqa vajin, unë vazhdo ti. Që mo ka pas frika vaj, kërcej kur e shoh. Më thonë ti e mbush me vaj këtë. Po. Më mirë, këto qofte kanë një ndyrë të madhe. Ka shumë se njëherë ja të sa për të marrë faqe janë. Nuk është se do qëndrojnë shumë. Se sa? Nuk skuqen 2 minuta dhe nga E lë pak fare. Po. Po mirë, Sa orëzi është i bërë, veza. po vaj ke edhe shumë. Pse duhet ka shumë vaj? Vaj duhet jetë normal që të fyqen nga Që të mbuloj të Po. gjithën. A nuk e kthen më ti? E lë komplet? E kthen, Ah, do e tani kthesh, okej. dora. Sa pyetje? Këto pyetje bën vetëm njëri që si të bëj qofte fare. Ka dhe njerëz të tillë, e kupton këtë. Si sa mrekullie. Kjo që po shikon, nuk është qofte, është vepër arti, është qifqi Gjirokastra, është unike, është e jashtëzakonshme. Kur vishte Hotel Kodra, unë këtu e kam provuar prandaj erdha këtu. U madhu mundja bëhet në shumë vende, edhe pse na thonë që këtu janë më të mirat, i bën monda. Po, nuk e di, mbas të mburin veten. Duhet të ketë në vende të tjera. O sa të lezetshme. Dhe ti do marri vetëm një faqe, e kthen e heq. Ka tjetër dhe janë 3 gati. Do të thonë sa minuta e mban? Po 3-4 minuta. 3-4 minuta e mban. Unë 20 minuta kam gjithë emisionin, po nesër dorim. Kini parasysh edhe këtë, soba tjetë për të qatë, duhet sobë e mirë, edhe në shtëpi. Ati e pas ke me gaz. I porosisin shumë, i kërkojnë qifqit Qifqi shumë. tradicionale të shkojnë. Tradicionale të shkojnë shumë. Se çdo njeri kur vetëm që të Tani, duaj. ke koti që ta bësh këtë gjën sa herë të kërkon njëri, apo e bën të gatshme, si ja bën? I bëjmë pak të gatshme, po varet, do të thonë fundjavë tani në dimër që ka shumë punë. Normal i bëjmë pak më Se përpara. në dimër ka shumë punë, pra. Në fundjavë. Në fundjavë, po, në fundjavë. Ti i bën gjatë javës dhe në fundjavë i ke gati. I ke në Jo, frigorifer? më fal. I bëjmë në mëngjes Mëngjes. që të jenë të freskëta për të ditën. I bën në mëngjes. Sepse nuk që ti din sa kesh. do ketë. Ah, Punë të po, Kodra po, ka po. shumë, kështu që Plot qofshi. Dhe i pëlqen, hyn te gjërat që njerëzit e Po. pëlqejnë. E kanë dhe ide? edhe nga vetë emri. Po. Po pse ka emër kështu? Pse është ky emër vërtet? Si është tradita? Se njëri që është vegetariane është një gjë që më bën shumë përshtypje. Më pëlqen. Duke qenë se unë shijoj mungesën e mishit. Po edhe se kam emri- iden. Pse vjen? Po më nuk e pyetur një çik ti? E ke pyetur gjyshe? Po, E ke pyetur gjyshe? E ke pyetur gjyshe pse quhen qifqi? Jo. Fare, ë? Ne kam pyetur, por nuk Nuk e di dhe gjyshja. Asnjë nuk e di. Mirë, çfarë bëhet kjo? Ha një ushqim të mrekullueshëm që nuk ja dim origjinën. Ka të ngjarë, të jetë turk, megjithatë nuk e dim. Neve na pëlqen të themi është Gjirokastrit. Kështu na pëlqen të themi. Thjesht merr faqe. E kthe. Po. Mund t'i thua që vaj, nuk thith shumë vaj kjo, se mua po më duket. Ti kthej, ë? Thjesht ti kthej. Po, po. E kap komplet se mos e prish. S'ka problem, dhe po pris. Tamam. Ne për të mësuar kemi ardhur. Kam shumë qef. Më pëlqen shumë, po nuk është se më jepet. Turpi madh ta themi. Se në fakt gatimi është nga gjërat më të bukura. Është përveç se është qef, tash aty gatuan vetë, ndihesh mirë,
është pasion, është e bukur. Po që do po na marrin burrat. Burrat e kanë më shumë qef. Jo se kanë më shumë qef, po nuk e di çfarë kanë. Është e vërtet ka plas xhelozia me kanë burrat? durimin. Durimin. Gratë në vjasën një pak. Ose edhe mundojmë gratë. t'i bëjmë të tëra gjërat. Po, ta derdha gjithë vaj. Kaq po. Pa këtu të gatu e unë ke kodra, do kështë ngejt pa ngra njerëzit. E mëson njeriu. Ka problem. Skaqë. Nuk u dogja, po rrugës isha. Do me thënë, kur i bëj unë qifqit, parafeturov ti që pa më shikon. Praktikisht ka quhet e bërë. Po. Gati. Bëme në qika? Po. Ja, e pëtë e këj vaj këtej. Ja, ndërkohë që ti të bënë ato, ja qip. Ja shikon si janë. Po këto nuk janë kështu, ti duhet i bësh në një tigan për t'i ngrënë si i bëni. Do mjepi një tigan që ti shijoj tamam si ma nxirë, ti vëm të tigani, edhe një piru, që ti vë tamam si që bëni ju për t'i shërbyer, si që shërbeni ju. O, sa bukur. Tani djosma është për të hedhur si për t'jatë si për? Ja edhe djosmon? T'ja edhe këshu, s'ka problem? Ju bëf të mirë. Sa i bukur. Qa mrekullie. Qifqit e Gjirokastrës. Tani ta marrë me këtë unë. Po. Se u marrë fare për unë, po e marrë në dorë, ja, se kënde ishte për parse, që ta shioj si zonjë. Ta shioj tamam, dhe t'ulem atje të dritarja e kodrës, të t'ha qifqit. I mbaruam qifqit e Gjirokastrës. I mbaruam së bërë, jo së përlari. Tani fillon ngrënja. Janë 4, të tigani vetë, të tigani me cilat serviren. Kush ka qenë në Gjirokastrës dhe nuk e ka provuar qifqit dhe të servira në këtë mënyrë, të mos më thotë që ka qenë në Gjirokastër. Në Gjirokastër, qifqit i ha vetëm kështu, si do t'i ha unë tani. Ja kështu. Çfarë të hash? Ja erdhëm, janë dhe mbaruar qifqit, tani ta vëm prap nga e para për parse, gjysha ime i thoshte fut, gjysha ime ishte nga Berati. Edhe me qënë se qifqit i përlava të gjitha, mes të tha gjysha jote, shoqërojnë qifqit. Me raki ose në verë? Ba, ja, sikur ta dija, ka marrë verë. Ka marrë verë, po pas qifqive. Sepse kështu i përlava në të thatë, aty ke dritarja e kodrës, tani gëzuar për qifqit e Gjirokastrës, që bëm, që hëngrëm, dhe për oshafin që do bëm tani. Gëzuar për gjyshat dhe mbërsirat dhe gatimet e gjysheve. Oshafi është një tjetër gatim gjyshesh, gjirokastrite, që e kanë gatuar ato, ja kanë mësuar vajzave, nuseve, pastaj fëmijëve dhe ka ardhur tani në restorantet më të mira të Gjirokastrës. Monda sa vjet me oshafin? 7 vjet. 7. Unë të gjitha këtu. Tëra. Po. Unë kur kam ardhur për parte kodra dhe provova oshafin tënd, më tha ndo oshaf, jo, thashtë mendova që ishte komposto. Kumbull me. Po, edhe thash nuk dua, faleminderit. Kur e provova, nuk e harova kur. Kështu që Oshaf me fiq. Oshaf me fiq. Nuk e kam pyeta atëherë si bëj, po tani do e shoh tamam, do e mësoj tamam. Atëherë. Marrim ç'a kemi këtu? Qumshin e deles. Qumshin e deles. Po. Më fal. Qumshi i deles. Po. Një gjë.
është vetëm qumësh dele, nuk mund të jetë asnjë qumësh tjetër. Për shembull, ti s'mund të kesh qumësh lope, s'mund të kesh qumësh dje. Nuk bëhet për sepse shkak të ajo ka trashësirën, ka yndyrna që e lidh me sheqerin dhe me fikun. për lidhjen, Duhet t'i rënd për yndyrnën. duhet i rënd. Kështu që kur ta hash shaf përgatitur mirë, mos haqe përpara, jo si unë. Qumësh dele, Qumësh dele. sheqer, Sheqer. fik i prerë në copa të vogla dhe kanela. Çfarë ishte kjo? Ishte fiku, fiku i thatë. Po, E ke bërë gati ti? po. Sa shumë pas ka. Kemi prerë, Edhe kanellë, goxha. po, Të gjitha nga plot. masa është 150 gram qumësht, 30 gram sheqer dhe 30 gram fiq. 150 gram qumësh dele, vetëm dele, Po. 30 gram Normal kam edhe më shumë sepse s'mund të bëjmë një shaf vetëm. jo, kjo s'është për një, kjo Po. është për disa, Po. po shaf. Në fund do ju tregojmë edhe masën kur lidhet o shafi, është më vete ajo. Këtu është 30 gram, këtu është 30 gram sheqer, këtu kemi edhe kanellë. Sa Po. gram kanellë? I kanë edhe me sy sepse Me më sy. shumë për zbukurim është. Është thjesht për të zbukuruar. Po. Jo, bën ato vizat Po. në fund me kanellën. Qumshtin. Qumshin? Po. Qumshin e marrin edhe në tenxhere dhe do vagur pak. Do e valojnë. Duhet ta Do e vëmë të zjej vaket. mua, Po. si flas në kuzhinë, unë flas me fjalët e gjyshes. Do e valojmë, thoshte ajo. Kjo fjalë më vjen e para. Qumshi thjesht duhet të vaget pak. Pak, nuk duhet të... Po. Derisa ta duroj gishti dhe në momentin që ngrohet do t'i hedhim dhe fikun dhe sheqerin. Ja, se të ndihmoj unë. Po. Ti vetëm më thuaj momentin dhe jep unë gjitha. Jam një ndihmës kuzhinjere fantastike. Kuzhinjere nuk ka të ngjarë të bërë, po ndim se do jem gjithmonë e mirë. Se kam kuriozitet. Dhe ndihmës kuzhinjeri duhet të ketë kuriozitet. Nëse kuzhinjeri duhet të ketë edhe durim, edhe përvojë, edhe talent, edhe dashuri. Jo vetëm për të ngrënë, po edhe për të bërë. Do pak do të jetë as shumë i nxehtë, as shumë i ftohët. Ja, po zjem tani. Kam Po. përshtypjen që është gati. Ja, ta marr tani. Ja, me vrapon. Qa do të hedhim para? Çfarë të Ja, marr? po vi aty. Okej. Ti vetëm më thuaj çfarë të hedh të para, mos i Sheqerin dhe fikun të dyja s'ka problem. i edhe njëkohësisht. Po, Ta hedh? po, Komplet? po, Edhe fikun? po. Sa afrikan. Po shumë pak vëm në fund, jo për vetë. Do çfarë po i thosh të trazoj? E tani jam një dorez për të futur në rreth se duhet të shtyp. Do të fuzora mbrëmje? Po. Nuk të dje kjo? Jo. Okej. Na dorezën. Pas ka punë. Puno. S'është vetëm trazo. Okej. Dhe thjesht pak do ta shtyp për shumë e dorë që të nxjerrë fiku gelatinën. Çfarë duhet të bëj të nxjerrë atë? Po, do të nxjerrë Po, gelatinën se sepse kam ajo parë, se ndjej fare fiku. e trash. Qumshi në lidhje me gelatinën që nxjerr fiku, ajo fillon dhe trash. Do të thënë nuk vazhdoj trazoj, unë duhet Jo, me dorë. Po kanellën apo jo, s'ka lidhje. Kanë edhe ta vëm lukë të qumshit. Okej. Të vë dorën tani? Po, dhe shtyp pak fikun. S'ka problem, nuk të djegjo. Okej. Ah, sa interesant, po. Po, Ti mbaj besoj dorën për? brenda dhe vetëm shtype. Shumë Nuk të djeg. po si s'to di këtë di sa duash. Do ftas. S'ka gjë, nuk të di. O sa interesant. Ja, do të thonë kjo duhet komplet të bëhet kështu. Po, nxjerrtë dhe po ta vësh re, qumshi tani ka filluar pak, ka marrë një ngjyrë më të errët. Po, filloi të bëhet si kafe. Dhe fillon dhe pak të trashet. Ja, tuket kjo. Edhe fiku ka filluar ta lëshoj. Po kjo vazhdon gjatë besoj. Jo, shumë pak minuta, thjesht ja fillua të trash kjo. Po filloi të trashet qumshi. 5 minuta po. Mos e bëm qumshin e pak më të nxehtë se ç'duhet. O bë pak, po s'ka problem. S'ka problem. Nuk tani do ta kullojmë. Pse mbaruan? Po. Ta hiq dorën. Po. Tani që filloi të më hyjnë qef mua. Okej. Të gjitha ato që bën fiq, duhen hedhur? Po pra do t'jedhin në tas. Do të marrë një tas më të mirë. S'më apo do ta mbani pak juve? Na mbajon, na mbajon. Unë përse jam ndihmës kuzhinjere sot? Ndihmës kuzhinjere te Kodra. Ju kthyem një çik të nxjerrë, po do shikoni në fund. Uaj, sa u trash. Apo si u trash kaj shumë kjo? Nga fiku. Ja, se kam kërku. S'ka se Do me s'po thënë, vendet ky kjo. fiku nuk hidhet brenda. Jo, hidhet në fund fare. Në fund fare. Ka akoma. Marr pak po çeto po mbaruar. Çfarë duhet të marrin tani?
tasat e oshafit. Tani morëm tasat e oshafit. Se këtë doja t'ja u thosha dhe nuk ja u thash në fillim. Këto janë enkas për oshaf. Këto janë tasa oshafi enkas. Kanë ndonjë gjë të shkruar? Jo. Thjesht duhet kjo mas. Dhe çfarë bëjmë tani? Marrim pak fik dhe do mbushim tasat. Poshtë në fund. Po, pak në fund. Droni. Tani rreth Po. sa do të jetë? Një? Po mbushe. Ja, shikoj, ti kënë Stefan. Mos do dhe pak? Edhe pak, po. Prase, e kam parasysh që është më e mbushur. Mirë, kjo është e holl. Pse kur e ha, unë e ato tra. Sepse do ta futim në furr në 50 Kjo futet në furrë, s'është vetëm në frigorifer. Kjo afrohet shumë me kosin. Jo, Si vim kosin që Kjo, unë kur e ka provuar për të parë këtë mendova se ishte thjesht kos. Të tjerë thoshin mualebi, nuk ka asnjë lidhje, as mualebi, as kos, asgjë. Është super e veçantë, nuk është turke, është gjirokastrite. Nuk është tamam gjirokastrite, është vetëm gjirokastrite. Përsëri dhe për këtë nuk ka të dhëna për si ka nisur, por një gjë është e vërtet që këtë e bën njerëz me blegtori të zhvilluar, si gjirokastra ka qenë gjithmonë, djathi më i mirë është këtu. Gjithashtu e bën njerëz të cilët ja din vlerën gatimit, sepse oshafi është nuk di. Një prej ëmbëlsirave më përfaqësuese të gjirokastrës. Sa më pëlqen kur më duket veta se kur jam eksperte në kuzhinë. Më pëlqen shumë. Të gjithë na pëlqen të dukemi për ato që sjellë. Kemi dhe një. Wow, i pas kemi rënë në kokë. Ja, ta bëj si gjirokastrita, ta përdor të gjithën. Të mos lëm asnjë çik, mi se nami ka dalë gjirokastritëve që janë kushtimtar. Besoj se jemi shumë Jo, bujar, e para janë bujar, e dyta tavolinat janë plot gjithmonë. Pastaj me këtë lloj gatimi që bëni, e derdha një çik. S'ka problem. Një sekond. Okej. Kanellën? Tani do futet në furr, do priqet për 20 minuta me 100 gram. Kam edhe pak. Pak fare. Okej, kanellën nuk e hedhim tani, ja? Jo, do ta hedhim në fund. Kur e nxjerrim nga furra, do ftohet edhe pak dhe pastaj Gati, dolën 6. Në sa gradjeve? 90 gradë. Do me thënë unë në shtëpi, nëse e bëj në shtëpi këtë gjë. Besoj në 50-60 gradë, sepse ta janë furra profesionale. Po, në 50-60 gradë? Dhe sa e mbaj? 20 minuta. 20 minuta duhet të ri aty. 50-60 gradë në shtëpi. Ke parasysh, nëse je në shtëpi, nuk e pse e vënë në 90 siç e vëmë në furrë profesionale, po në 50-60 gradë. Dhe ta rikujtoj edhe njëherë unë për këtë do ta bëj në shtëpi sot që do e shikoj. Kam qumshin dhe qumshi është vetëm qumësh dele, jo lope, jo dhije, jo asgjë. Është vetëm dele, sepse ka yndyrë të lartë dhe bëhet vetëm me të. Pastaj fiq të prerimët, fiq të tharë, të prerimët, halafike, siç e themi, po të prerimët, pak sheqer, i trazojmë, ajo që e bukura që ti duhet me dorë të krijosh gelatinën dhe pastaj e kullon. Mbas i ke marruar me gjithë këtë proces, e ndan në mënyrë barabartë, unë kisha 150 gram qumësht, 30 gram sheqer, 30 gram fiq të thatë. Janë në furrë, janë me 50 gradë në furrë shtëpie, për 20 minuta bëhen, dhe kur të dali, edhe kur të haun, do vi deri në shtëpinë tuaj, kënaqësia e kësaj ëmbëlsire. Po derisa ajo të vi, edhe një herë me pak verë, gëzuar për ëmbëlsirat e gjirokastrës, gëzuar për traditën që po kthehet në mark, dhe katë ngjarë na bëj në mos të pasur, mund na pasuroj menynë e shtëpive tona, menynë e restoranteve tona, edhe unicitetin e qyteteve tona. U shtofshin ata që besojnë ke gatimet e gjysheve duararta, gëzuar për ta.
Shiko, po u zgjate edhe pak, e para do filloj shiu dhe e dyta unë e mbarova. E mbarova, nuk është se ma kam dhënë gjysmë në Gjirokastër, po unë e mbarova. Aq i mirë është o shafi i Gjirokastrës, që shijohet vetëm në çati, qoftë në një ditë me shi nëntori si kjo. Që Gjirokastra është më e bukur se kur, është kaq e bukur sa s'di ta tregoj. Di vetëm t'ju them që Gjirokastra është madhështore, siç duket tani. Një ditë nëntori dhe ëmbël si ky është shaf unik i Gjirokastrës.